Ne dhe më konkretisht në bypassin e qytetit të Shkodrës, por për më shumë kemi kolegun Ergys Kavaja i cili do të na raportojë në lidhje me këtë dinamik dhe informacionet e para që mund të jenë për këtë ngjarje të rëndë. Ergys, të përshëndes, jemi drejtpërdrejt së drejti. Po, përshëndetje, në fakt është një ngjarje e rëndë e cila regjistrohet në Shkodër, konkretisht në zonën e bypassit, në lagjen Ahmet Haxhia në qytetin e Shkodrës, ku është gjetur e vdekur një person i seksit femër. Është gjetur pas një telefonate që ka ardhur në policinë e Shkodrës, të cilët kanë njoftuar për gjetjen e një trupi në pjesën e pyllëzuar në afërsi të bypassit të qytetit të Shkodrës. Vendngjarja është prapa krave të mi, në fakt në një distancë të largët nga vendi i ngjarjes, pasi policia e Shkodrës ka rrethuar gjithë zonën dhe po kryen ekspertizën tashmë të kësaj ngjarje të rëndë, e cila është regjistruar në Shkodër. Të paktën me informacionat që un kam nga policia e Shkodrës, bëhet me dije që viktima ka shenja dhune në trup dhe në kokë, ndërkohë që ende nuk është bërë i mundur identiteti i viktimës, ndërkohë që të paktën sa i takon dyshimeve të para të policisë së Shkodrës, edhe pse nuk është identifikuar ende, mendohet që viktima është pjesë e komunitetit rom, megjithatë deri në momentin e identifikimit të emrit të viktimës dhe dërgimit trupit në morgun e Spitalit Rajonal të Shkodrës, nuk mund të kemi të dhëna të tjera sa i takon viktimës, e cila është gjetur në afërsi të bypassit të qytetit të Shkodrës. Siç thash pak më sipër, bluda e Shkodrës janë një ftuar nëpërmjet sallës operative për gjetjen e vajzës së pajetë në afërsi të bypassit të Shkodrës. Menjëherë blutë e Shkodrës kanë ardhur pranë vendit të ngjarjes, është rrethuar zona dhe ka nisur hetimet për zbardhjen plot të rrethanave të kësaj ngjarje të rëndë. Dërgoj Gjyst, i the që janë gjetur edhe ka patur dhe shenja dhune viktima. Dyshohet që mund të jetë si pasojë ndonjë aksidenti apo ushtrim dhune të drejtë për drejtë. Jo, të paktën duke u nisur nga vendi ku është gjetur viktima, nuk mund të ketë pasur një aksident ose ka pasur dhunë në një ambient tjetër, të cilat ka shkaktuar edhe vdekjen e viktimës dhe më pas mund të jetë transportuar për t'u lënë në afërsitë bypassit të Shkodrës ose është dënuar pikrisht në ambientin pranë vendit të ngjarjes në afërsitë të bypassit të Shkodrës. Por është ende herët për të nxjerr konkluzione apo për të zbardhur ndoshta edhe dinamikën e kësaj ngjarje dhe çfarë ka ndodhur realisht me trupin e viktimës. Por shenjat e dhunës janë të shumta, kryesisht në pjesën e kokës dhe në pjesën e trupit, çka ka shkaktuar edhe vdekjen e viktimës. Mirë, falenderoj për gjithë informacionin që përcolli në studio. Sapo të ketë edhe të reja, kërkoj me një linjë për t'ja përcjellë më pas edhe publikut. Do flasim tani për turizëm.